200 familje kanë përfituar nga masa për subvencionimin e energjisë elektrike për sezonin e dimrit. Kështu u bë ditur në konferencën e përbashkët të ministrit të financave Hekuran Murati dhe ambasadorit të BE-s në Kosovë Thomas Sanjong. Sipas shefit të kuletës së shtetit, gjatë kësaj periudhe janë kursyer rreth 88 milion euro. Kemi bërë për llogaritje që po të ishin importuar gjitha ato kilovatorë, pra po të mbahej konstant konsumi, sikur se vitin para prak, do të figuronte një import shtesë prej 88 milion euro. Subvencionimi i energjisë elektrike për muajt dhjetor, janar, shkurt dhe mars është mbuluar nga fondet e Bashkimit Evropian, për çka ambasadori BE-s tha se mbështetja ka arritur deri në 50 milion euro. Në të ardhmen, Pako janë mbështetë se do të jetë edhe në kuadër të gjërave të tjera. Kjo ishte së pari për familjet për të ndihmuar që t'i paguajnë fakturat e rrymës, e dyta për produktet që i nevojitën për ngrojen e shtëpisë, për renovimin e ndërtesave, dyerve dritarve dhe mjeteve solare, si dhe e treta, mbështetja për bizneset mikro, të mesme dhe të vogla, për të investuar në pajisje eficiente të energjisë dhe instalime solare. Subsidies for renovation of the buildings. Facade, windows, doors. Ndërkohë Murati foli dhe për vendimin e gjykatës supreme për pagesën e rrymës për Verjun. Për këtë ai pati një përgjigje. Nëse zgaboj, vendimi i gjykatës themelore pra në të kaluarën ka obliguar ZRE-n, pra që të gjej mekanizmin për t'u kthyer qytetarëve këto mjete, por konsideroj që kjo pyetje pra do duhet shtrohej qoftë gjykatës që ka marrë vendimin, pra se kanë menduar zbatimin, qoftë zyres së rregullatorit energjetik. Si pas Muratit, subvencionimi i energjisë elektrike do të vazhdojë edhe në të ardhmen. Me 1 prill është trajtuar energjia elektrike për 15% dhe kjo është hira 2 që shtrejnëtohet në harkun kohor prej 14 muajsh.